Arestohet Sokol Mjacaj, autori i vrasjes së dy turistëve çek. Po. 20 vjeçari është prangosur nga forca speciale Renea në fshatin Grut e Re në Dugagjin, dy ditë pas ekzekutimit të turistëve çek Mihal Zvato dhe Ana Kosinova. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Haki Çako, i cili kanë ndjekur nga afër operacionin, tha se hetimet do të vijojnë për të zbuluar nëse autori i vrasjes kishte bashkëpunëtor të tjerë. Dua të siguroj që të gjithë shtetasit shqiptar dhe të huaj që bën pjesë e guidave ose e lëvizjes në Shqipëri, se ata do të jenë më së sigurt ta shëtutje. Jemi duke analizuar në mënyrë të detajuar edhe arsyet pse ky kriminal i lindur gjendet jashtë pas një përsëritje të një krimi kaq makabër, pasi ka qenë dhe më parë i dënuar për vrasje. Jemi duke hetuar çdo lidhje të ngushtë të tij, ashtu sikurse jemi duke hetuar dhe vënë para përgjegjësisë penale të gjithë personat që janë bërë pjesë mbështetjes ose bashkëpunimit dhe ka krijuar kushtet e mjaftueshme për të realizuar krimin ose edhe për ta fshehur atë gjatë kësaj periudhe. Sipas policisë, autorësia e Mjacajit është vërtetuar pas gjurmëve të gishtave që 20 vjeçari kishte lënë në makinën e viktimave. Sokol Mjacaj kishte vetëm një muaj që kishte lënë qelinë e burgut pasi ishte dënuar me 5 vjet heqje lirie. Ai së bashku me dy shokët e tij, vëllezërit Besnik dhe Edmond Kodra, kishin torturuar dhe keq trajtuar një fëmijë 13 vjeçar deri në shkaktimin e vdekjes së tij në vitin 2010. Dyshimet e para për Mjacajin lindën kur hetuesi zbuluan disa foto të 20 vjeçarit me viktimat në aparatin e tyre fotografik. Pas ekspertizës, policia sqaroi se autori ka qenë në të njëjtin mjet me viktimat dhe i ka qelluar këta të fundit me breshëri automatiku brenda automjetit, të cilin më pas e kishte përmbysur jashtë rrugës për të bërë të duket si një aksident. Përmes një postimi në rrjetin social, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka përshëndetur arrestimin e autorit duke falënderuar forcat e policisë dhe banorët e zonës së Dugagjinit. Tahiri ka theksuar se Sokol Mjacaj duhet të ishte ende në burg për krimin e tij të mëparshëm dhe jo i lirë.